Një djalë i peshëm që e ekranit i ka jep hieshi, u bë pjesë e përputhën e mori vëmendje të madhe mediatike. I zoti në biznes dhe jo vetëm, ka lindur në Tiranë ku ka jetuar afro 17 vite. Këto e shumë epiteti i ka Erjon Kuka i cili ishte pjesë në Zoom ku foli për përditshmërinë e tij. Mes tjerash thekson se kjo periudhë e fundit për të ishte shumë e qetë. Ka qenë diçka e lezetshme, njëtën kohë dhe stresuese, njëtën kohë dhe kërën dhe tension, kërën dhe mendimet të shumë të overthinking. Ka qenë diçka e re, por nuk është e prisja, por ndodhi. Dhe nuk është e nuk e ditë për ta përbaloj ose diçka tjilë, thjeshtë ishte diçka e re dhe duhet ta... Momenti që dola duhet ta merrja atë vëmendje totale dhe ta bashkangjisje me jetën normale që ne kishim. Dhe kur i baje dyja bashkë, thjesht që nuk u përputhnin disa gjona. Por që me kalimin e kohës njëri qetësohet avash avash dhe që je dakord që kjo është jeta, kupton, dhe duhet të menaxhojmë çfarë do lloj rasti ose momenti që na vjen. Teksa folën për rrugtimin e tij në këtë format, ai më tutje flet për eksperiencën e tij dhe nuk e quan të gabuar. Madje thotë se është person që më me qajf i bie pishman se sa ti mbet me rak. Kur nuk i bie pishman për asë një gjë një jetë, domethënë. Kovë një gjë që e bëj, që është e mirë, kovë të diçka që rezulton të jetë diçka e gabuar. Thjeshtë njeriu me diçka të mirë përfiton, po nga gabimi edhe mëson. Kështu që në dy rastet nuk është që do humbësh diçka. Mjaftu e shumë paraqit si djali i mirë. Hajt na trego tash si qëndron ti në raport me jetën private. Në jetëja ime private për momentin është e thonë, mund të kërkosh shumë, por nuk të gjesh asë gjë, kupton. Me qenë se solë mua bejtin të kstatu serionit, aty pyetëm edhe për reality show si që është Big Brother, e përgjigja ti qenë ka shumë interesanta. Një oferë zyrtare nuk e kam pasur, një komunikim mund, edhe mund të kem pasur me disa persona që mund të jetë hapër një si loj mua bejti, por që jo, një oferë zyrtare konkrete të shka nuk e kam pasur dhe une nuk është jo që nuk është Big Brother është një nga formatet, një nga emisione më të shikuara, më të ndjekura në gjithë shqiptarin, por ndoshta në një moment tjetër, ndoshta nuk ishte momenti i caktuar, nuk e di, por nuk kam vrapuar mbas asaj ide, pasi kam pasur disa projekte tjera, disa punë tjera, disa qëllime tjera që mund të them që i kam arritur, dhe të Kosovës, dhe të Shqipërisë. Kudo, po si është e pamundshme të mos i shikosh, kësaj që t'hapësh telefonin do dalit një video e Big Brother Kosova, një video e Big Brother Albania. Në të kaluarën, ai dhe Mikela patën një lidhje dashurie që përfundoi me ndarje. Ishte pikrisht ajo e cila mori pjesë në edicionin e dytë të Big Brother VIP Albania. Ai ka shikuar Erjoni rrugtimin e ish-partnerës në këtë format. E kom shikuar dhe me shumë vëmendje. A ke komplimentuar ke shumë? Nuk është që kam bërë reagimin e rrjete sociale kundrejt ati formati ose ati personi për cilin po e më përmend. Nuk kam bërë kufarë lloj reagimi, edhe pse jam, do shte jam përmendur disa herë, lidhe me temat të ndryshme, por nuk kam bërë reagim. Për ndryshe kam përcjellur disa gjëra, ka ardhë mirë që si të ka qenë një ëndër për të që të vazhdojnë në diçka të tjilë, në vinte mirë. Kur dëgjoja disa fjalë të caktuara, normal që nuk vinte mirë, pasi dëgjoja nuk ishte edhe të vërteta. Por çka i uron ai Mikelës? I uroj çdo të mirë. Shpresoj që njerëzit që pranon tani etutin jetën e saj, ti paguajnë dhe qera, ti paguajnë dhe qera, ti paguajnë dhe qera.